sotëm ora eksakte është 9:18 minuta, ndërsa do doja të rikujtoja edhe një herë gjitha mënyrat tona të kontaktit. Ju mund të na shihni sigurisht në ekranin e televizionit real, të ndjoni edhe nëpërmjet frekuencës sonore radiofonike atë 98.5 FM Rëllë Radio, sigurisht në Facebook edhe në Instagram. Ne kemi po të njëjtin emër, Real RTV, por për gjithë ata të cilët janë fan dhe duan të na telefonojnë për të pasur kontakt drejt për drejt, qoftë për marketing apo për gjithçka tjetër, 033-600-600 është numri ynë i telefonit. Më duhet të rikujtoj edhe një herë adresën tonë të emailit www.realrtv.tv. Na shkruani të dashur miq, dhe mirëpresim gjithçka që vjen prej jush. Ndërkohë, ne do të flasim sot për artin, edhe mënyrat se si mund të ndërlidhemi me të, për një ekspozitë të re e cila çelët e kam kënaqësinë të kem ftuar në studio pas pak minutash piktorin Edi Gojani. Për gjitha këto flasim pas pak, lëm tek muzika dhe rikthehemi sërish në bisedën tonë me të ftuarin. Më rikthyer sërish në transmetim dashur miq, jemi me piktorin Edi Gojani, në fakt me planet edhe projektet e tij të reja për të folur në këtë mëngjes, mirë se ke ardhur. Në fakt, një ekspozitë re e cila pritet të çelët në hundën e teatrit Petro Marko, edhe ndërkohë le të themi të shtohet fundit edhe të galerisë arteve, sepse duke qenë se aty edhe zhvillohen të gjitha le të themi aktivitetet e këtij lloji. Udhëtim në kohë, nëse nuk gaboj, quhet ekspozita. Çfarë do të shohim të re të premten, çfarë pikërisht aty? Atëherë, ekspozita që do të hapet ditën e premte tek teatri Petro Marko me titullin Udhëtim në kohë, është një ekspozitë që paraqet 40 punime në teknikën e vajit, të gjitha në të njëjtin dimension, 60x70, po kështu me të njëjtën kornizim, në të njëjtin kornizim. Dhe kjo për arsyet që do t'i shpjegojmë tashti, pasi lidhet me një koncept. Kjo ekspozitë paraqet imazhet monumenteve të trashëgimisë kulturore të rrethit të Vlorës, që kemi parasysh që kap deri në Saran, nga Vlora deri në Saran. Unë jam përpjekur që me imazhet piktorike ta çoj shikusin deri në agimet e historisë së njerëzimit, të civilizimeve, duke përfshirë pamjet e antikitetit, pastaj duke ardhur në mesjet me kishat, xhamit, pra me objektet e kultit, me ura, kala e tjera. Kjo ekspozit, në fakt, ka një si të themi, një ide fillestare që lidhet edhe me shokët e mi të institucionit të drejtorisë të trashëgimisë kulturore këtu në Vlorë. Rreth 2 vjet përpara, duke qenë se jemi shokë e miq me drejtues të kësaj të këtij institucioni apo specialist, në një moment caktuar në për biseda lindi, pra, si të thuash, kjo ide, por lindi dhe në kuptimin e një bashkëpunimi. Dhe kjo ekspozit, pra, është parë si një bashkëpunim midis meje dhe DRKK-s në kuptimin që aplikuam në ministri për projektet që ministria zhdovit, do më thënë, nxjerr, aplikuam, dhe me qënë se ekspozita, duke paraqitur pikërisht këto vlera të trashëgimisë kulturore, shkon, pra, si të thuash, me politikat e ministrisë për të promovuar trashëgimin, dhe në këtë kuptim, dhe me thëmë, ne fituam në ditën pikërisht, pra ndaj dhe dita është simbolike që në kemi caktuar, 29 shtatori është dita e trashëgimisë kulturore. Dhe shatë tem që të dy, pra, aplikuam me gjithë DRKK-n, pra, i është një projekt, si të themi, dhe fituam, dhe kështu që ministria na ka mbështetur financiarisht për të gjithë shpenzimet, si të themi, pasi dihet që lëvizjet, gjithë materialet edhe shumë gjëra, do më për të bërë një ekspozitë të tillë, ka mjaft shpeza. Në fakt, 35 vepra, nëse unë nuk gaboj, shfaqen në këtë ekspozitë. Po, 40, po, aty s'ka. Dhe janë të ndara, i përkas ka që i përkas e një qytetit, fshatrave, cilat zona keni prekur, nëse do të mund t'i referohëshim konkretisht? Po, atëre, si shtam, këto janë të që nga antikiteti, duke përfshirë Amantjen, Aulonën që kemi, do me thënë, muret rrethus të Aulonës së vjetër, Orikun, që është Orikum, pasaj
duke ardhur tek, si shtam, në mesjet, me kishën e Marmirojt, xhamin këtu të Muradijes, apo kisha dhe xhami të tjera në zonën e Bregut, se tham që kjo kap deri në Saran, deri në Saran. Dhe kemi të pasuruar dhe ura, ura e Bratit, ura e Mavrovës, kala, si ajo e Kaninës, kalaja e Borshit, dhe deri dhe tek ndonjë monument natyror, siç është për shembull që tani janë pjesë, janë futur në këtë trashëgimisë kulturore, siç është për shembull Pisha Flamur, kemi gurin e Vranishtit, që është quajtur tani edhe guri i qillit, më kupton, një gur që bëhet fjalë që vjen që nga para historia, si kështu, ose shpella e shkruar e Lepenicës. Kjo shpella e Karabrunit, ku kemi të gdhëndura atje që nga njerëzit para historik, para qytetërimeve, do më thëmë. Po, pa tjene. Jo. Ndërka, karriera juaj nuk është e fokusuar vetëm në pikërisht këtë ekspozitë, por dhe në aktivitetet e tjera. Ku keni qenë një përfshirë gjatë periudhës së verës, dhe që ka pasur 2-3 projekte në cilat ju keni qenë pjesë? Po, kemi qenë diçka para verës në Kalabri me një grup piktorësh, rreth 40 piktorë, në këto kolonitë që ka bërë Instituti i Librit dhe Promocionit, në vendet e Arbëris, në këto, do më thënë, fshatrat e Kalabris. Po, atje kemi kaluar shumë mirë në të gjitha kuptimet, qoftë në atë aktivitetin tonë, do më thënë, artistik, po edhe duke përfshirë edhe takimet atje me banorët e zonës që flisnin shqip, madje duke kaluar në përrug, aty dëgjoja shqip dhe në një moment mendoja se do ishin kolegët diku, kur shikoja që ishin vetë këta, do më thënë, të fshatit, vendasit. Kemi parë atje këto muzet, gjërat, rrugët ishin shkruar dhe italisht dhe shqip, rruga e Skënderbeut, Krojë, Nuseve, Kudin, shumë gjëra tilla. Natyrisht, në rëndësi i dha më punës, kur diskutohet, që punuam, bëm ekspozit atje. Ata këshin organizuar dhe një gjë këshu befasu se pa djenin tonë, këshin organizuar një komision të marrë nga bari me profesor dhe ndanë disa çmime. Natyrisht, që menduan ata, isha dhe unë një nga pjesëtarët, të themi, të atje që mora një çmim. Por para kësaj kam qenë në Sarand, kisha një ekspozit personale atje, i ftuar nga bashkia me galerinë, se këto janë në bashkëpunim, gjithmonë, kuptohet, galeria e qytetit është pranë bashkisë. Kam qenë tashti në Tiran, duke qenë se jam dhe pjestari një grupimi artistik që quhet Pranver Art, dhe bën çdo vit ekspozita të saktuara, jam i ftuar atje, kam marrë pjesë. Pra, vazhdojnë jeta artistike, aktive, me gjitho angazhime. Në fakt, unë do të atë nëllëshim pak sa edhe tek për të komentuar foto nga vepra cilat do t'i shohim që faqura në ekspozitën, u t'im po, në ko. Këtu jemi tek Kulla e Dervish Aliut, në Dukat. Kullat e Dervish Aliut, të cilat janë monument kulture, nga specialistët janë vlerësuar si me shumë vlera për nga pikpamja e ndërtimit arkitektonik. Të kuptojmi se dua të bëj një koment të tillë në të gjithë ekspozitë, akoma dhe duke marrë shkas nga kjo që mbase përfaqëson dhe ndoshta pikturën më tipike për atë që dua të them. Pra unë nuk jam përpjekur që të japë atë anën arkitektonike apo saktësi në mënyrë panoramike, fotografike. Kryesora ka qenë që unë atje të japë anën artistike, emocionin e asaj kullet, ati vëndit, asaj, më të ati momenti. Qëfar do të të për ju kulla Dervish Aliut? Në cila është specifika në emocion që këtë dashur për cilë një atë? Po, do të desha, pjotje shumë e dur, sepse është një nga këto poezit populore që thot, kur u vra Dervish Aliu, thot, si ishte për ta qarë grat, po për ta qarë kazat, do me thënë më hadha, si të tuash. Shko, vetë kjo të jep nga smimin që Dervish Aliu, pra nuk ka qenë një luftëtar i zakonshëm, një këshu, po do me thënë me bëmba, me gjithë të histori. Dhe po të shikosh atje të piktura, është mjaftë e abstraguar në kuptimin që unë kam dash të japë frymën, këtë frymë, pra këtë frymë që jep poezia, të jetë një gjë
me atë tensionin e asaj figure, e asaj madhështie, pra e kam nxjerr nga ai realitet i zakonshëm, që një kull, atë është detyrë e fotografit, e ku di unë, e kupton? Kjo është, pra që unë nuk e kam sakrifikuar anën e artit për hir të dhënies së arkitekturës, me që tani ka marrë për sipër që të bëj monumente të trashëgimisë kulturore. Kryesoria për mua ka qenë që unë të ruaj pra anën profesionale, është tjetër gjë ajo që kjo ekspozitë ka këtë tematikë dhe në një farë mënyrë bën dhe promovim të vlerave të trashëgimisë kulturore. Ashtu siç do ta bënte një ekspozitë fotografike, po në këtë rast jemi me në tjetër gjumë, që janë. Shohim tradhës. Kjo është ura e Slapit në Mavrov, quhet. Ura e Slapit në Mavrov. Natyrisht që këtu jam përpjetur ta mbaj çik më lirike, nga vetë ato ngjyrat. Urat janë të bukura kështu dhe kur i shikon të gjitha në vetvete, aq më tepër që nga pikpamja kështu funksionale janë dhe ura, pra lidhse, që lidhin në të gjitha kuptimet me fjalë. Kjo ishte domethënë një gjë lirike e bukur në një moment me dritë. Është e dëmtuar pjesërisht ure Mavrovës? Po, patjetër që kanë dëmtime. Për shkak kam qenë dhe në Brataj, te ura e Bratit, ajo është mjaft mirë kështu. Po. Mjaft mirë edhe këtu jemi në Amantia, domethënë qyteti i lirë, nga ato që të donë që nuk është koloni të paktën në greke, por që mbahet nga studiusi si qytet tamam i lirë në Amantia. Ndërkohë që e kam bërë dhe në një pamje tjetër stadiumin e Amantjes. Kjo është një tjetër porta siç ishin atëre, domethënë për jo vetë porta hyrëse apo ku diun, po edhe në kuptimin çik kështu simbolik, domethënë që kjo është dera nga shkohet nga. Po. Këtu jemi te guri i qiellit, po. Guri i qiellit në Vranisht. Tashti nuk e di se sa mund të jetë një rastësi e natyrës, kjo ndodhet lart në mal, po ku ka një lloj fushe atje se nuk mund të rri në majtëm kështu si thua të thepisu, apo mund të jetë edhe nga këto që quhen në historinë e artit, quhen monumentet e para arkitektonike, megalite quhen në gjuhën e historisë së artit, që vjen nga greqishtja mega i madh. Monumentet e para arkitektonike të njerëzve të lashtë kanë qenë pikërisht ose thjesht një gur shumë i lartë, kështu i vendosur vertikalisht, pastaj kanë qenë në këtë formë, pra dy gur me një mbështesë lartë dhe në vazhdim pastaj kjo bëj si një tunel, si një vijë e gjatë, domethënë këto quhen si monumentet e para arkitektonike që njerëzit i bënin për rite të caktuara të siç i mendonin ata në atë kohë. Para qytetërimeve akoma, themi, gjithmonë. Kalen foton e radhës? Kjo është kisha e Shën e Premtes, si që quet, në Lukovë, tipike, në Lukovë, me një arkitektur tipike bizantine, në sfond ka detin, në një moment mëngjezi, që binde ajo drita bukur, kupton, duket që është një kishë shumë e vjetër, besojë, ndjen dhe ato, po të shikosh detajet, po me mas, aj sa duen, ndoshta dhe pak aj myshku që nga vjetërsia marrin muret diku apo çatit, kjo. Kjo është monument kulturë kategorisë parë? Po, këtu kemi xhamin tonë, këtu, xhami e Muradies. Kjo është absolutisht një nga veprat arkitekturore më të bukura që ka i shteti. Po, xhami e Muradies. Datonë dikur e viteve 500, nëse nuk gaboj. Po. Në reja e gjatë, gjithësi është, kjo është absolutisht një nga veprat më të bukura që ka qyteti. Po. Edhe e ruajtur mirë. Është ruajtur shumë mirë, po, shumë mirë. Dhe edhe funksionale për më tepër që është e çuditshme ti shohësh të dyja bashkë. Dhe me që ne shikojmë tani edhe me këtë syrim, domethënë me më shumë dashuri e shohim se shtejon. Në momente të ndryshme duket natyrisht duke ndryshëm dhe është e mahnitshme, domethënë edhe kur është një ditë me shi, me lagështi, apo me diell, apo në vjeshtë, domethënë gjithmonë
ai muri me ato lasmimet e tullës e ato ngjyrat, më dhe merë sa ngjyra dhe reflekse të mrekullueshme në çdo edhe të ndryshme. Të ndryshme. Në fakt, përzgjedhja ka qenë rastësore e veprave apo ke punuar për të pasi përzgjedhjes? Shiko, me DRKK-n natyrisht me ata më kanë identifikuar të gjithë monumentet e trashëgimisë kulturore të rrethit të Vlorës. Përzgjedhja pasaj ka qenë e imja, duke e parë nga si më interesonte mua si artist, këtë merja, këtë kapja, më kupton se ndërkohë që kam marrë për shkak edhe një xhami tjetër në Delvin, dhe ajo shumë e bukur, në një fshat të Delvinës. Pra përzgjedhja ka qenë e imja, mbi bazën e atyre listës që kam patur nga këta. Ke zgjedhur mal, ke zgjedhur arkitektur, ke ndërthurur. Pikërisht, ja, kjo është, që desha ta ndërthur, do me thënë, edhe gurin, edhe pishën flamur, po edhe një port, jala vjen është të kështë shikateqit që themi, do me thënë, është një shpi, të pak të në këshu e, si që kjo themi në gjune zakonshme, ka marë portën, ku ka qenë, ajo shpi ka qenë konsulata e parë e huaj në Vlorë, edhe ka qenë ruse. Edhe ajo të ashti ka hyrë në këtë listën, si të themi këshu edhe që ruhet mirë mbajet, po të themi nga, edhe ata e ka marë. Pra, të bëra një ndërthurje të tilë, do me thëmë, të ketë edhe një portë, të ketë edhe atë gurin, të ketë kisha, xhami, po edhe kala, edhe ura, edhe antikitet, pra, bërnda... Që përpara konsulatës italiane? Se dhe me italiane kemë pasur shumë mirë raportet në gjithë doko, ka qënë përpara italisë kjo konsulatë rusa? Të këtë si pas tyre që informacioneve që mora, pra, quhet konsulata e pare huaj. Që që i bje që ka qënë diska për para, pa tjetër, ka qënë për para. Êshtë edhe e gjitha jo zonë është interesante, në fakt, në pjesë e sheshit, këtë e ishit. Ka është e bukur që duhet ruajtur, duhet mirë mbajtur, po tani me sa dim, do me thënë, ka projekte, apo jo, ka plane, qoftë për gjitha të kompleksin arkitektonik të temetatua, për rrugën. E pare në këndë vështrimin e asaj që kemi të zhbërë, është shumë e vështirë të rikuperosh një pjesë madhe, për e shkosa është ndërryrë më rejësisht. Po që se si mbetet për të parë dhe ato që kemi për të ruajtur letërim dhe të ruajtur. Të parë të ruajnë dhe të mirëmbajnë, këto të kthehen në vlera dhe asete të mirëfilta turistike. Dhe besoj që po bëhet diçka, ka filluar diçka, do me thënë, le të themi me më theks, diçka këshu, po bëhet në të drejtim, ka përpjekje, ka shikojmë punë që po bëhet diçka. Ju artistët e keni parë diskrimin? Ju artistët e keni parë mundësin për të rikëtyr dhe për të punuar pasi të restaurohet qëndra historike në qëndër qytetit aty se letemi aty vërtitet gjëja. Shiko, në këto bisedat, kjo dhe me kryetarin e po dhe për para se sa të vinte kryetari Leli, që kemi bizetuar qo dhe në tavolina me njëri tjetrin, do me thënë, e kemi parë dhe nga të gjithë shquajt usim, shumë e domosdoshme dhe gjë shumë e bukur që gjitha jo rrugë të kthehen në identitet. Pra, të iki Gabi, dhe natyrisht që atje mund të ishte një rrugë shumë e bukur me studio pikture, artizanati, po, dhe unë i thash kryetarit atërë mbajmë në qo se do të bëhet gjithi, do jemi pari që do vi, i thash. Në kuptimin që nuk kam më bukur, se kemi parë dhe janë dhe jashtë, që si janë këto, do më thënë, gjitha këto janë këthyre në të tila, po të veshën ato rëthinat e Akropolit, apo ku dhjun, Galeria Arti, po qovë dhe një birari, të gjitha ato janë pjese, sa infrastrukture që e bëjnë atë funksionale dhe të tim, turistike i japin jetë, dhe i japin jetë, të gjitha. Në fakt, cilat janë planet për të ardhmen, pas e të përfundoj kjo... Kjo ekspozit do të spostohet për të shfaqur në qytete tjera? Kjo do shkoj në Tiran, Jerola, do shkoj në datën 5 nëndor të Muzeu Historik, pasi është, si shtam, është pjesë e këti projekti që do shfaqet dhe ati ekspozita për këtë, dhe me thënë, si të thuash, për këtë mbartje që ka, do shfaqet dhe të Muzeu Historik në 5 nëndor. Ndërsa, si plane, natyrisht, unë kam filluar që... Pak më për para se këshu është jo në një moment saktuar, me ndonë të vjenë një idea nga smosh, kam me nduar një, po do të alëm që të vim këtu në studio, kur të abejmë, os t'i themi se që andonë.
Në fakt, kam shumë vëmendje për artin këto kohë nga instancat përkatëse, apo vion tjetën dhe pa konfuzë situata? Po, nga segmentet e saktuara, do thoshja, jo, nga segmentet e saktuara, duhet, të paktën duhet nga pushteti lokal, duhet diçka, të themi drejten. Po, shikoj që lartë në qëndër, për shumë, ka më, pa tjetër. Më interes, më nëzitje, më, ja të tila gjera, do më thënë, ka në shikë. Po, ka po, shumë, dhe këtu, edhe më shumë loja që mërë me artë atja, këmë doshta. Edhe është temi. Lidhje, do më thënë, është batut, po, në regullë. Ndërkohë, galeria Art e Ba është funksionale, a mjafton, a është ajo që i duhej qytetit apo? Shko, për nga madhësia apo dhe arredimi, galeria është mirë, mjaftushëm për të qenë galeria e qytetit. Më kupton, nuk është. Po duhet fillojnë çik se ka pasur nxitje, ka patur ekspozita që janë bërë punë, por do akoma pak më gjallë rido. Se i referohen në fundit dhe disa qyteteve të tjera, duke marrë edhe Fierin, po dhe Beratin. Pra, edhe ne këtu duhet akoma ta bëjmë çik më të gjallë, më aktive. Duhet pak. Në fakt, si funksionon qytetet tjera, edhe besoj që njerës që përdojnë artist, qyteti ka mjaftushëm, edhe cilësisht mirë, por edhe në nivele pak më amatore që tentojnë të rriten, të sofistikohen, të rrinë, të janë gjithashtu një alternativë. A ka një politikë caktuar për të nëzitur dhe për të orientuar të galerisë arteve, apo edhe institucioneve tjera të artëve të qytetit? Pra, përsëri do ta theksoj se paka shumë pyetja atje, do me thëmë, konvergon që duhet më shumë nëzitje, pra, në këtë drejtim, Mariola, pra, jemi pak deficitar në këtë kuptim. Por, ndërko, duke qenë që jemi në kushtet të reja, pra, në mardënje të reja të ashti shoqërore, apo edhe në mardënje të reja me institucionet, se nuk jemi si në 90-jetën që beshin. Atere, gjërat benqik dhe personale. Atere, duhet të prodhosh, të ngacmosh, të vesh të trokasësh, me qëllim që të hapen edhe dyert, edhe të ketë më gjallëri jeta. Pra, nuk duhet të presim, sish, x-i apo x-iloni që dikushti thërasi, ti marri nga dora, ajdeni tani do vini këtu, apo të lutet, më kupton? Pra, duhet të ndarë gjërat. Është tjetër çfarë i takon që të bëj galeria e artit, apo tjetër gjithë është duhet të bëj individi, artisti, piktori. Këtë desha të them që. Ti e parashikon, le të themi, interesin për ekspozitën, nuk e ke parë, në sigurisht? Jo, nuk e kam parë, po shënjat janë që ka interes nga shpërndarja e ftesave, nga të gjitha, që ka një lloj entuziazmi, se pak a shumë edhe kanë parë imazhe të saktuara, biseda, do ketë, unë besoj që do ketë interes, ju do të shikoni vetë dhe do... Sa ditë do të qëndroj e hapur? Do rri 10 ditë e hapur, deri nga data 10 tetor. Do të qëndroj në hollin e teatrit Petro Marko? Në hollin e teatrit? Jo, te holli teatrit. Normalisht, tani, ekspozita duhen bërë atje të themit të drejtën, për kë galeria, se aty është, si thua, templi, atje është shtëpia, e kupton? Po, duhet bërë atje, po ka arë si një lloj inersie të themi që nga vitet e më pashme, kur nuk ishte shumë funksionale galeria dhe këtu, hajde se këtu është qëndër e këshu, por ekspozita duhet bërë atje, të ashtë, themi të vërtetë, këshu. Që e keni lëmë për qënë më afër qytetet? Po pikërisht, ashtë, ka ngellë që këshu si në atë, në... është bërë si zakon të themi, e kupton që të jetë tu në qytet, se njerëzit vinë. Për ekspozita aji që do vi, që është interesuar, do vi apo stafat dhe ratje, se Vlora nuk është nëjë kushe di që këtu dhe ratje, apo jo, një kilometrë do vi. 10 minuta. Po, kështë është, nuk është nëjë... Si të kajenë, në të felinderej vërtet shumë që ndam zbashku këtë biset në studio, duke të uruar shumë suksese, sigurisht që unë do vita shohë ekspozitën, edhe uroj që të ketë inisiativat të tila dhe të njashme në qytet për të dhe në tja e gjallërie. Falemderit, Irola, të mirë atje.
Mish, ne do të kalem në një hapësirë muzikore për të rikthyer sërish në studio.